kalojmë tek vepra e dytë dhe sigurisht që kjo është një vepër që un kam kënaqësin ta bashkëshoqërojmë profesor Nexhmedin Zaimin me një autor dhe një vepër që ne kemi patur dhe herë tjetër në program, por që un mendoj që duhet i kushtojmë rëndësinë e duhur sepse është një vepër që un e kam shumë për zemër. Është një vepër shumë intime nga Niko Progri, është një kompozim në fakt Vaj në Kanavac me përmasa 60 dhe 70 cm, një vepër e vitit 2005 që ne propozojmë me çmimin fillestar 2500 euro. Ja ku është për ekranin tuaj, kur e kam parë për herë të parë më kanë gjallur një mori mendime, do të thoja, një interier studioje, pak atmosferë tirane, ka shumë ka hurma aty, ka portokalle, ka limone, ka të kripurën, ka të thartën, ka të ëmblën, ashtu sikur se çdo gjë pak a shumë në jetë, ka një kënd do thoja shumë intim, ka lule, pra ka edhe një atmosferë florale. Kam përshtypjen që kjo është një tablo që na vjen nga dimri, nga vjeshta, por që natyrisht do të thoja, po e rregullojmë pak kështu, por që natyrisht do të thoja që është një tablo me të vërtet shumë e bukur. Mua të paktën këtë ndjesi më gjallë dhe madhëmondja dhe ju që do ta shihoni tani në detaje në ekranin tuaj, të xhiruar me shumë kujdes, edhe këtu në studion ton të programit Artkant, do të keni po të njëjtën ndjesi. Jeni të ftuar po ashtu që ta shikoni nga afër. Niko Progri, ne kemi përmendur Genci, nuk e kemi të ftuar në program, por kemi folur gjerësisht për një personalitet si ai, që ishte shumë interesant në vetvete, por edhe një piktor shumë i mirë. Sa herë që përmendet Niko Progri, gjithë kemi një buzëqeshje në fytyrë. Po, e vërtet. Domethënë një artist tet i veçantë, domethënë një figurë me shumë ngjyrë, mos harrojmë ka studiuar në Çeki dhe kam përshtypjen ka pasur të njëjtin profesor si Xenovondilo, që është Jozef Novak, kam përshtypjen ka pasur të njëjtin profesor. Ndjehet që shkolla e Pragës është një shkollë shumë elegante dhe po ta shohim edhe tek vepra eviton pothuajse të bardhën. Po ta shohim e bardha është shumë pak prezente, domethënë në përzierjen e tavalozës e gjithë vepra është shumë delikate, ngjyrat janë të pjekura dhe mund të themi pafaqësisht. Ngjyrat e tokës më tepër janë të pjekura sepse ai e balancon me jeshilen, pikërisht kafet i balancon me jeshilen dhe me dritën që vendoset dhe të bardhën e ka vendosur me një kursim të jashtëzakonshëm, sepse ai kërkon, sepse kur evitohet e bardha është një sfidë shumë e madhe për autorin, sepse të gjithë autorët mundohen ta krijojnë dritën përmes bardhës. Në këtë rast profesor Niko e ka evituar bardhën dhe e ndërton të gjithën përmes ngjyrës. Pra hulumton ngjyrën duke filluar me oranxhat, me dverdhat, me jeshilen, me kafet, duke krijuar një lloj thellësie të veçantë. Mos harrojmë që Niko Progri, për mendimin tim dhe jo vetëm timin, ka një nga veprat më të mira që janë krijuar në vitet 70 në Shqipëri, e cila është një vepër që unë e përjashtoj nga korniza realizmi, sepse të thëjë si që është ledzimi i mëngjesit. Lajmet e mëngjesit. Ja, se është në gazetën. Po, lajmet e mëngjesit. është në gazetën, pra ne thëjmi ledzimi, si akshu e kemi pasin vite 70, kërë kemi patër. Një vepër shumë originale, e stilizuar, e cila një farë mënyrë të kujton një loj frimzimi nga Peter Bruegel i vjetër. I vjetër, po. Si që janë gjahtarë në dimër. A i stilizon figurat, i mban dhe statike, ajo natyra, e natyra që është me borë, po një kosisht edhe e stilizuar pa një dinamik si që kërkon frima realizu socialist, ku gjithë që njët janë njërzore, po letëzon gazetën, që është e o lajmë në të mëgjesit, ambazitë, dhe nuk e dim, të që farë lajmë në skrishe bënda gazeta. Jo, e kam përkuar dhe di që quet lajmë në të mëgjesit. Ndërko që ajo, për mendimin tim, është një nga veprat më të mira që janë krijuar në vitet 70. Natyrisht, në vitet 70 janë krijuar shumë vepra, sidomos para viteve 75-76, po edhe mund të themi pa frikë, zë një vend të artë në galerinë kombëtare të arteve. Njëkohësisht është një piktor i që një jashtëzakonisht mirë tek Nina Arfreskut dhe madje i ka dhënë mësim edhe në atelierin e pikturës monumentale në Akademinë e Arteve derisa dolën pension, që për mendimin tim artisti tillë nuk kanë pse dalin pension, pasi ata janë të vlefshëm për studentët deri në ditën e fundit të tyre. Mund të them që ka qenë një profesor i cili ka dhënë pastë edhe një lloj rezerve njohuritë e tij ndaj studentëve, madje mund të them që kishte një natyrë deri diku edhe
domethënë ai mundoi të jepte të gjitha pas një lloj filtri. Është një lloj altruizmi të pa kondicionuar, do thoja. Mos harrojmë që ka bërë dhe një afresk jashtëzakonisht interesant, që është në Muzeun e Krujës, ku i mban figurat statike, ashtu siç e përmenda edhe tek kompozimi tjetër, lezimi i lajmeve të mëngjesit, ku ai fokusohet e gjitha tek figura e Skënderbeut, po mos harrojmë që ta bësh në teknikën e afreskut nuk është e thjeshtë. Pra një mjeshtër, do thoja, pa frikë, i njohse teknikave për pikturimit, ashtu siç është edhe mjeshtër në mënyrën rrëfimtarisë kur fliste me studentët, por edhe kur këndonte. Ka qenë tenor i cili ka marrë pjesë edhe në disa opera në mënyrën, do të thotë ai e dashuronte artin. Edhe kur ishte me ne, në çdo moment që ishim fillonte këndonte, edhe domethënë çuna si u duke, me kam akoma zërin apo se kam zërin. Pra prandaj kur e thash që sa herë që na kujtohet Niko Progri, gjithë kemi një buzëqeshje, pasi ishte një artist tej të veçantë dhe na mungon. Ne kemi nevojë, shoqëria jonë ka nevojë shumë më tepër për artistë, për personalitete të tilla. Kalibrit të Niko Progrit. Po, shumë bukur e the Genc, edhe në fakt mbas është ajo që ne kemi diskutuar edhe herë tjetër në program, argëtohej ndërsa punonte, argëtohej ndërsa jepte një urit e tij për studentët, një autor që e përfaqësojmë le të themi për herë të parë, pavarësisht se cilin për herë të dytë tablon e tij këtë kompozim nga Vjeshta, ai njihet për natyrat e tij të qeta, njihet për peizazhet e tij që i ka realizuar kryesisht në pjesë pjesën e jugut të Shqipërisë, është një piktor realist i plenerit, po ashtu, pavarësisht se edhe në tablot e tij nuk ka vetëm bukuri për shkrimin e bukurisë së natyrës shqiptare, por ka edhe nga ato tablot e tipike atëhershme të realizmit socialist, siç përmendëm lajmet e mëngjesit. Po, me insistim po kërkon të thuash diçka. Jo, natyrisht të flasësh për profesor Niko Progrin. Do na duhen shumë minuta. Ka shumë kohë dhe kemi një lloj obligimi të gjithë ne që e kemi njohur që të rrëfejmë mbi këtë artist. Ndërkohë që po të kthehemi kësaj natyre qet, në një farë mënyrë, unë nuk e shoh si natyrë qet. Unë e shoh si një autoportret Niko Progrin. Niko ishte ky. Një kompozim ky, domethënë me këtë lloj amullie siç kemi këto shpërndarjen e hurmave apo të limonave apo të mollëve, që domethënë të gjithë duke sikur po luajnë me njëra tjetrën, ka dhe një lloj dinamike, pra dinamika e vendosjes së elementeve nuk është me atë konvencioni që ne jemi mësuar ta shohim te natyrat e qeta ku vendosen me një lloj rregulli. Ktu ka një çrregullim të rregull dhe ky ishte vet Niko Progrin. Prandaj un po them që deri diku më kujton është një lloj autoportreti i këtij artisti, mënyra se si i ka shpërndar gjethet. Ai krijon në një interier, në një atmosferë, në një interier që domethënë është i kufizuar, ai jep një natyrë shpërthyese. Dhe pse pikërisht kjo natyrë shpërthyese që e ka karakterizuar krimtarin e tij nga fillimi deri në fund. Siç unë mora më përpara deri diku me aspektin koloristik, ku ka bërë një lloj balancimi të së ngrohtave dhe stotave, jeshileve dhe oranxhave, të verdhave, pra të gjitha këto se si kombinojnë njëra tjetrën, por njëkohësisht dhe dinamikën dhe një lloj shpërthimi kompozicional brenda për brenda elementëve, ku vendos edhe një element këtu për ta thyer, pra pikërisht kur e ka vendosur të bardhën, që e ka përzier me të blun dhe këtu e ka përzier deri diku me oranxhat, ka vendosur, mund të them pa frikë edhe disa shtrezime velature. Po ta shohë domodin doja që kamera ta afrojë që tregon se ai ka dashur ta intonoj veprën. Vepra mund të ketë qenë më shpërthyese në aspektin koloristik dhe ka vendosur ta intonoj dhe të gjithën ta mbajë të fokusuar tek pjesa e poshtme. Po ta shohësh, ai ka vendosur besoj 3 deri në 4 shtresa të velaturave, e cila tregon një farë mënyrë dhe mjeshtërinë e tij. Duhet dinë një gjë që vetëm mjeshtrit din ta përdorin velaturën. Të falenderoj Genc për këtë koment shtërrues, do të thoja, për këtë tablo, për këtë kompozim shumë intim, shumë të ndjerë, shumë të dashur me gjithçka ka jetë aty brenda, me të ëmblën, me tartën, me këndin intim të autorit mbase një interier nga studio e tij, nga Niko Progri, e sjell me çmim fillestar 2500 euro. Po shikoni edhe tani në detaje këto hurma, këto lule të vjeshtës, të tharat vendosura në gotë, të vendosura mbi një vazo, dhe pikërisht kjo është tabloja, ky është kompozimi që ne sjellim nga autori Niko Progri me çmimin fillestar 2500 euro. Për ta përmbyllur, duhet ta mbyllim. Po. Që kushdo që do të arrijë ta ketë këtë vepër, do të ketë një vepër e cila do i mbijetoj kohës dhe do ta kujtoj si një pik referimi, do të ketë si një pik referimi ku do të ta vendosë. Është një vepër e mirë menduar dhe një vlerë e padiskutueshme.